Interesant. Shumë keni tema të ndryshme të shfaqjeve. Po, hulumtimi i ban krejt. Hulumton. Po, është mirë që unë për vetit, me të pas qenë që vendosin herë për to, unë çdo herë isha marrë me persona që kanë një farë sensi. Unë për veti kisha punu çdo herë vetëm komedi. Komedia ti kisha punu. Pse? Se jetën e kemi tragjedi për momentin. S'ka nevojë me punu tragjedi, se shkoj dikujt mësafir në shtëpi, e shesh faqen komplet, fillon të ankohet edhe ki tragjedi. Kurse komedi, edhe zhanri e komedijës, aktorët të cilët e luajnë zhanrin e komedijës, për mua do duhet kapuqe mja u atyme, se për ta ba njerin me qesh është tepër punë e madhe, se për me kajt kallzove se më një hall e mërzit personin, a për me qesh, për me ba me qesh me lot, është tepër punë e madhe.